Si në mbar vendin, edhe në Selim Blu të qytetit Bregdetar, ka nisur procesi zgjedhor për kryetarin e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Në garë janë 4 kandidatë: Fatbart Kadili, Edit Harçi, Agron Shehaj dhe kryetari aktual në detyrë, Lulzim Basha. Në Durrës funksionojnë 2 qendra votimi që janë hapur në orën 8 të këtij mëngjesi deri në orën 19 të mbrëmjes. Sipas kryetarit të degës së këtij subjekti politik, Ferdinand Xhaferaj, numri i antarëve është rreth 3000. Mundësinë për të votuar e ka çdo individ që ka emrin në listë dhe çdo antar i Partisë Demokratike që është i pajisur me kartën e antarësisë. Një interes i lartë për të shprehur vullnetin, sipas kryet demokratit Dursak, që tregohet nga rradha dhe fluksi i krijuar. Ju e shikoni vetë, procesi ka filluar që nga ora 8, është i disiplinuar në dy komisione votimi në bazë antarësisë që ka dega Partisë Demokratike Durrësit, që është rreth 3000 antar. Komisioni qendror i ngritur në PDSH ka përcaktuar procedura dhe udhëzime shumë të sakta. Votojnë ata që e kanë emrin listë, po dhe çdo antar PD-je që është i pajisur me kartën e antarësisë, sikurse e shikoni që nga momenti që ka filluar procesi votimi në dyja komisionet ka rradhë dhe fluks ku antarët e partisë vinë dhe shprehin vullnetin e tyre për kandidatët që garojnë në këtë garë. Zgjedhjet e brendshme në Partinë Demokratike ishin përcaktuar të zhvilloheshin në datën 22 korrik, por pas 25 prillit, ku Partia Socialiste fitoi mandatin e tretë, u vendos që ky proces do të kryej në 13 qershor në një mbledhje pa praninë e mediave.